Faleminderit profesor, edhe është kënaqësi ta marrësh fjalën pas profesor Mehdi Malka, që është një frymëzim për të gjithë ne. Së pari ju falenderoj të gjithëve që merrni pjesë në këtë protestë qendrese para këtij monumenti të shëmtuar korrupsioni që mbrohet akoma me policë, dhe në veçanti ju të dashur pensionistë që kjo qeveri e korruptuar ja uriti pensionet me 400 lekë vjetra. Të merrni atë 400 lekëshin edhe t'ia thyrni kokës këtij mashtruesi, që teksa vjet qindra milion euro në ditë mundohet t'ju mashtroj me lëmosh. Ne jemi sot këtu sepse për fat të keq ky vend nuk ka drejtësi. Sepse për fat të keq kemi një strukturë të korruptuar, kriminale dhe terroriste drejtësie që quhet SPAK. Që sot me çdo mjet, me çdo mënyrë, pa prova, pa fakte, pa dokumenta, mbani izolim liderin e Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishën, që kërcënon dhe shantazhon çdo ditë drejtues të opozitës, që po përpiqet edhe të krijojë parti politike, që po përpiqet me çdo mjet të vras pluralizmin politik, të azhjesoj demokracinë duke shërbyer si vegël qore e Edi Ramës dhe këti vejmje së bashkisë që ruhet me policë ndërko që vazhdojnë vjef. Të pak të 1 milion euro në ditë është bugjeti këti institucioni, ndërko Tirana është përmbytur nga plerat. 1 milion në ditë ka bugjetin këj institucion, ndërko Tirana është pa ujë të pishëm. 1 milion euro në ditë e ka bugjetin këj institucion, ndërko Tirana është pa kopshte, është pa qerde. 50 milion euro janë gabitur nga taksa e përkohshme e infrastrukturës arsimore, dhe të gjithë prindrit që çojnë fëmijët në shkollat me dy turne dhe cilët vazhdojnë të paguajnë edhe sot këtë taks, e din shumë mirë se si i vjet ky kryetar bashkie. Por ne jemi këtu për të bërë të qartë që kjo protestë nuk do ndalet. Por jo vetëm kaq, që këta kriminel që Edi Rama, Erjon Veliaj, do të marrin me çdo çmim ndëshkimin që meritojnë. Edhe po të aratisen, do t'i ndjekim si Mosadi kriminelet nazist ku do që të fshien, për t'i marrë për zverku në çdo offshore apo vënd të Amerikës Latine, ku të t'i ikin dhe do t'i sjelin për veshës në Shqipëri. Do t'i nxjerrin para jush, që të bëni ju atë drejtësi që për fat të keq nuk po e bën dumani i SPAK-ut, që ka më pak dignitet edhe se kushëriri ti Nureddini, sepse po tregon çdo ditë që po vret shpresën tuaj, që po vret të ardhmen e fëmijëve tuaj, që po lejon këtë bandit të vjedh duke u mbrojtur me policinë e shtetit. Sepse është kjo polici e korruptuar që sot nuk ka drejtor, që sot i ka të gjithë drejtuesit e kapur në përgjimet kriminale, që sot i ka të gjithë drejtuesit që po kujdesen për parcelat e ashashit për të bler votat për zgjedhjet që do të vinë. Kushdo që do t'i dalë popullit para do të marrë atë ndëshkim që meriton çdo tradhtar i kombit, dhe në krye të kësaj bande tradhtarësh është futur me dëshirë edhe Altin Dumani. Të gjithë do të marrin dyshkimin që meritojnë. Të gjithë do të dalin para jush, sepse do t'i prim ne betejës. Dhe gjithë ata këshilltar që kanë marrë mandatin tuaj, që kanë marrë vota në emër të sakrificave tuaj, bëjnë mirë të dalin hapur me Edi Ramën. Dorëzoni mandatet para se të vi populli në shtëpi tuaja, t'ja u marrë ato mandate. Sepse në rast se jeni votuar për të mbrojtur interesat e popullit opozitar, ju nuk duhet të bëni pazare me Erjon Velin, ju nuk duhet të bëni pazare me Edi Ramën. Në rast të kundërt, edhe ju do të trajtojni njësoj si ata.
Kjo është një betejë të cilën ne kemi hyrë dhe do të jemi të gatshëm të paguajmë çdo çmim, edhe jetën tonë. Sepse siç e tha profesor Mendi Markaj, ne nuk jemi këtu për poste. Ne jemi këtu për Shqipërinë. Dhe ai që do atë dheun është sot në kryet e kësaj betejë. Sepse jeni ju qytetarë të ndershëm që s'kini përfituar asgjë. Askur Partia Demokratike ka qenë në pushtet dhe asnjëherë dhe as sot në opozitë. Përkundazi jeni ju që kini sakrifikuar më shumë. Dhe në emër të gjakut tuaj, të djersës tuaj, të sakrificave tuaja, ne do t'i prim kësaj betaje me çdo çmim. Erjon Veliaj do t'i ikë nga ky institucion që e grabiti me vota të vjedhura, që e grabiti me kriminal, që e grabiti me banda. Dhe pasi të mbaroj me hesapet me këtë ajdut, pak metra më tutje, do t'i japim dëshkimin edhe padronit të ti, Edi Ramës. Treshja, Rama, Dumani, Veliaj janë të mbaruar. Da juftoj të gjithve të intensifikojmë aksionin tonë opozitar, të përshkallëzojmë aksionin tonë opozitar për të treguar këtyre bandët, këtyre banditve që do t'ju zhdukim nga faqja e dheut me çdo çmim. Fitore dhe vetë fitore.